Komunitetit biznesit dhe pushtetit vendor, do doja që edhe ju nëse do keni mundësi të shpreni disa mendime tuajat në lidhje me këto. Do të vlerësoja shumë, nuk e kam me ju, e kam përgjësi, dhe më thënë në parim që të merremi me programet dhe mos të merremi me kundërshtarët, duke qenë se kjo është edhe një auditor koxha me vlerë dhe normalisht kërkon të shikoj çfarë do të bëhet. Faleminderit. Faleminderit zoti kryetar i dhomës tregtisë e industrisë së Durrësit, nderuar përfaqësues drejtues të bordit të dhomës tregtisë e industrisë së Durrësit, për pjesëmarrjen dhe ftesën në këtë takim që përfaqëson interesat e shumicës dërmuese të faktorëve ekonomik të Durrësit. Mirë njohjet shumë fish, sepse nuk është hera parë që takohemi. Madje mund të themi që është një nga herat e pakta që takohemi në prag fushatash, sepse për fat mirë dhoma e tregtisë dhe industrisë Durrësit, sikundër dhomat e tregtisë dhe industrisë së disa prej qendrave të rëndësishme ekonomike të Shqipërisë, kanë treguar një gatishmëri për një dialog real me Partinë Demokratike në opozitë gjatë gjithë kësaj periudhe. Dhe ka qenë ky dialog që na ka ndihmuar të formulojmë disa prej zgjidhjeve kryesore për gjendjen ku ndodhet ekonomia shqiptare, zgjidhje të cilat i paraqitëm në mënyrë shteruese vitin e kaluar. Sot ndodhemi këtu në praninë të Zotit Hoti, i cili sigurisht në qytetin e tij, në ambientin e tij, nuk ka nevojë për prezantim. Prezantimi vetëm që mund të bëj është që ka marrë përsipër një kohë veçanërisht sfiduese për Durrësin, për ekonominë e Durrësit, për familjet durrësake, një sfidë të përmasave të jashtëzakonshme. Marrja e sfidës së kandidimit për të përfaqësuar përgjegjësinë e kryebashkiakut është një vendim shumë i vështirë dhe i rënd për këdo, në çdo kontekst, në çdo demokraci. Ta marrësh të përgjegjësi në një moment si ky që kalojmë, me të gjitha komponentet, duke përfshirë edhe komponentet politik, ku po ndodh e gjitha kjo, ku nuk kam ndërmend të ndalem, se do kemi kam hapësira tjera ku ndalem për ato. Mendoj se dëshmon kurajon, jo thjesht personale dhe qytetare të Zotit Hoti, por dëshmon edhe atë shpirtin sipërmarrës në të gjitha kuptimet që karakterizon sipërmarrjen durrësake, që nuk i bën bisht sfidave, si ka bërë as para 32 vjetësh, kur askush nuk e dinte në Shqipëri çfarë ishte demokracia, çfarë ishte tregu i lirë, i njihnin si nocione gjuhësore, por nuk e dinim se çfarë ishin. E jo t'i bëj tani bisht, kur Durrësi dhe Shqipëria ka nevojë më shumë se kur. Zoti Isteri, në diskutimet tona të më pashme, ne jemi ndalur në prioritetet e ekonomisë durrësake si motorit dytë më i rëndësishëm i Shqipërisë. Jemi ndalur në momentin e tërmetit, ku kemi thënë që tërmeti nuk ka goditur thjesht Durrësin, familjet durrësake, ekonominë durrësake, por është një grusht i rënd në brinjët e Shqipërisë dhe ekonomisë shqiptare. Kemi dalë me paketën kombëtare, kemi dalë me paketën për Durrësin. Kemi qenë mesin tuaj bashkë me Luanin, bashkë me Fred Xhaferin, me përfaqësues tjerë politik Partisë Demokratike, qoftë në zonën urbane, në zonën industriale, në zonat rurale të bashkisë aktuale të Durrësit. Jo thjesht për të evidentuar dëmin, po për të kërkuar marrjen e masave të menjëhershme. Ja ku jemi pas më shumë se 2 vitesh dhe përtej propagandës, e kuptojmë dhe e dim fare mirë se gjendja vazhdon të mbetet e rëndë. Ju e ilustruat atë me disa nga shqetësimet kryesore, si që është largimi i fuqisë punëtore, si që është pasoja në zinxhirin ekonomik, qoftë tërmetit, qoftë Covidit. Sigurisht dritjet e turizmit, nga njëra anë, kur vjen sezoni, sigur me zi presim atë tubin e oksigenit për ekonominë durrësake dhe të bregdetit. Por nga ana tjetër të gjithë dimë se ka qenë poshtë pritshmërive, edhe për arsye
të goditjeve të një pasnjëshme që ka marrë ekonomia. Por le të flasim pak për potencialin që Durrësi ka. Potencial drejt cilit nuk janë vetëm sytë e Durrësakëve, por janë sytë e gjithë shqiptarëve. Janë fakt sytë e rajonit. Duam s'duam le ta themi këtu që Durrësi ka qenë dhe mbetet zilia e fqinjve tanë. Po them kuptimin pozitiv të fjalës, po s'ka qenë gjithmonë kështu. Kanë edhe këngë. Jo do dalim në Durrës. Këngë vjetra. Shpresoj që ti përshtasin me realitetin e ri të integrimeve rajonale dhe europiane. Pra Durrësi është jashtëzakonisht i rëndësishëm për Shqipërinë. Për fat keq, rëndësia e Durrësit për Durrësakët dhe Shqipërinë i është nënshtruar interesave afatshkurtra politike. Dhe gjithçka që kemi parë, e në veçanti, momente të tilla ku bëhet skaneri i vërtet i qeverisjes, qoftë qendrore, qoftë lokale, në raport me një vend apo me një popullsi apo me një komunitet, siç ishte rasti pas pandemisë dhe pas tërmetit, janë nënshtruar në një masë kaq të dhimbshme interesave afatshkurtra politike, interesat të Durrësakëve, sa që nuk ka patur takim ku mos kishte shfryrje dhe duf. Tani, le mos bëjmë sikur nuk e dim. Këtë gjendje shpirtërore, mendore, ekonomike, psikologjike, si që vuan Durrësi, e vuan gjithë Shqipëria. Pasojat i dim. Të ndalim 2 minutat e shkaqet. Politika ka humbur fytyre njerëzore. Politika ka uzurpuar institucionet, dhe institucionet të uzurpuara nga politika nuk mund të shërbejnë ekonomisë. Kaq, nuk zgjatem më shumë për këtë çështje. Atëherë çfarë të bëjmë? Përpjekja e parë është të kthejmë një fytyrë njerëzore politikës. Kollaj ta thuash. Gojët e politikanëve janë të mbushura me mjalt, sa herë vjen fushata. Çfarë do fushatë të jetë? E vështirë ta bësh. Sa që ta bësh, nga njerë du të ka përcesh vetën. Ky është momenti ku ndodhemi ne sot si forcë politike. S'kemi pse ta fshehim. Asë këtë të rrejës ku jeni ju, faktor ekonomik Durrësit për e 3 dekadash, asë para shqiptarëve që në ndjekin. Partia Demokratike është një moment ku po ka përcen vetë vetën. Po te kalon pjesë të të shkuarës për cilat nuk i ikën përgjegjësive, por merë zotim para shqiptarëve për të ndërtuar një kulturë të re politike. Duke filluar me dhënjen e një dimensioni njerëzor e një fytyre njerëzore politikës. Kjo s'është thjesht shprehje. Kjo do të thotë në radhë parë të dëgjosh pa fund para se të flasësh. Dhe këtë kemi bërë. Takimin tonë të fundit e kemi mbajtur në një tjetër hotel, mu në zemër të qytetit, që me që janë ato rregullat që mos duket sikur po i bëjmë reklam, s'po e përmend emrin e hotelit. Dhe ju e mbani mend fare mirë që përpos insistimit tuaj, kam insistuar unë që të dëgjoja dhe i kam akoma shënimet, jam referuar mbrëm atyre shënimeve. Dhe për fatë keq, të pak të mblerësimin tim dheri tanishëm, nuk janë të ndryshme shumë nga situata në Durrës tani. Edhe Luan Hoti është njëri që i njeh këto probleme. Vetëm se nuk i njeh nga takimet njëherë në 6 muaj me dhomën e tregtisë, siç i zhvillojmë ne. I njeh sepse është njëri prej jush. Është qytetari i Durrësit, është familjar, është faktor ekonomik, është demokrat, drejtues demokrat. Është njëri që nuk i ikën sfidës. Dhe është një njeri i cili ka lënë shumë oportunitete politike duke kërkuar sfidën që këto oportunitete politike të ktheheshin në mundësi për Partinë Demokratike dhe për shqiptarët. Ky është modeli i fytyrës njerëzore në politikë. Modeli tjetër është ti vesh gjoksin gjithçka ku ka mundësi dhe ti ikësh çdo sfide. Ai është modeli që ne duam ta lëmë prapë.